Ka me lypa. Krejt për rreth mu ka bo. O, baci Blerim, ku ku shka kum gjetë? Hajde në arë, bac, shka kom? E kum gjetë qit fmi. Ku më gjete, bac, po? Te xhamia gjeta. Në të qyre? Qyre, Sabia i Zotit. Sabia Zotit. Te cila xhami e ke gjetë, bre, bac? Valloj te njollë që atje ma nalt. Po ti, a je normal ti? Ju. Qysh fëmijën e huj me morë me pru këtu? Po që kjo ka pru, be Shaip? Po, po, kjo dallavere ju e të ke Po po ti? so vallahi, o Shaip, në Allah po të bëj be. Të unë e jo qëtu. Të në shpëtone po qa dush atje. Ku dush, veç në ta ta nxejnë. Ma ka pru, tash. O, shpëtone që, Ku jo don? tamen. U kry, Shaip. Ti po don me bo mirë, e me burri mirë, e me kon ba mirës, që tash gjonë, balle kena me atë plokën, që e kena, që je të lyp, tash që në erdhe dhe kë në erdhe. Me si bërë të se gjyna, në të flanë. E, more vlo, më bon edhe me fmi, edhe ma le kopilin derë. S'ta larë, bre vlo. Qetë së, bre vlo. Ti bile do të më më kuptu se u bona më tranu. Dishka u bon, Shaip. Po dëshit një hëngër. Po me s'kesh o bodol se vallahi ta futa bët. O vallaj, o sholla, a me dosh, a vallaj pështoj edhe për juve pështoj. Pasha nerën pështoj për juve. Qëra marë bodolla? T'ju kohat nona të renin në burg. Kon no, no se keni me hongre me piket keni atë. Tek. Që helikopter ka na s'ka orë kur? Kur, si kum një kur të su. Vesh nëse ka lajmëru djali edhe polici knina. E ka Ka thirrë nuk në telefon, gjithë, a dishka e? Qëre? si ka lajmëru. Dilni, ju dy lypnën e përbashkë që një pusht, unë po dal kamoni ku e gjeta atë ditë, a më s'pegjojnë e kon. A, E ti kesh, Po valla kënoq. kesh, knaqu. No se më shten edhe pa juve se kënoq na. Veç sholla. Hej, hajtë se s'më përdore Veç bodolla. sholla që kja s'më shkon që tje. E që ti Veç bodolla, që kjo, hec, hec. o, zot, ec, ec, më zvet.